Dje, kryeministri na tha që krimi ndaj mjedisit është një vrasja. Sepse kundërtim i palishëm, bëhet... E kalojmë të? Filloj, mm-hmm. Hey, edhe, jo vetëm ke kjo kamera, i ke kamerat, shif sa kamera ke. Okay. Rrim mes pak. Do t'ari bejmë edhe njerë? Bejmë njerë nga e parë. Hajde, gati. Ma su këthe shumë këshu do me të regu shumë, me mirë të regu vetëm e dorë, se i kënë zonë nga mikrofonat. Nisim? Gati. Dje i kryeministri tha që krimi ndaj mjedisit është vrasja. Partia Demokratike denoncon fuqimisht. E të presim? Hajde, treta e vërteta. Nuk e ashtu dot. Prit të jetë qikë edhe një shumë. Falë, këtë. Dje kryeministri tha që krimi ndaj mjedisit është një vrasje. Me bekimin e kryeministri Trama. Partia Demokratike... Qërë të vazhdoj të ne? Iku, të nisim prapë. Hajde edhe jërë. Një sekundë, se po kajde i...